Ky është edhe edicioni i lajmeve të mëngjesit, ndërsa tani do të ndalemi tek një bisedë që zhbojmë edhe zakonisht në këtë mëngjes, pra deri në orën 9 sa do të jemi bashkë, do të zhvillojmë edhe biseda të ndryshme. Njëra prej bisedave vetë se paralemrova për tjetrën në fakt thash se do të shkojmë në Kazakistan, atje ku do të flasim me Driada Sopi. Driada në fakt për një kohë gjatë normalisht ka jetuar në Kosovë dhe pastaj tutje ka vazhduar edhe jetën e saj në Kazakistan, por që të njëjtat gjëra dhe të njëjtat aktivitete fizike të cilat i ka bërë edhe këtu, siç ka qenë vrapi, ngjitjet, po ashtu zhytja në ujë me akull në një kontenjer, të cilën e kemi diskutuar po ashtu edhe këtu në studio, edhe kemi pa pamje, po i vazhdon edhe atje. Madje ka hyrë edhe në liçene të cilat pra temperaturat i kanë mjaft të ulta, madje edhe kur është bore, kur është shi, Driada asnjëherë nuk po ndalet. Ajo çka më ka pëlqyer dhe çka i kam pa edhe video të fundit kanë qenë edhe për sfidën që ka filluar kudo kur do, e që do të kuptojmë patjetër edhe për këtë sfidë, sepse Driadën e kemi në një lidhje me Viber. E di që e njeni, nuk ma merr mendja, uroj që ta keni pa edhe në emisionin e mëngjesit, por sidoqoftë edhe në rrjetet sociale nuk ka se si me ju mungu, ose të paktën një herë në jetë ka dalur në feedin tuaj, në faqen tuaj kryesore atë edhe Driada. Mirëmëngjesi Driada, që keni nisë mëngjesin apo na trego edhe për orën në fakt se kemi një diferencë lokale. Mirëmëngjesi Agnes, mirëmëngjesi Kosovë, po të na është ora 12 të shkoja pa udhës. Sa mirë. Po faleminderit për këtë fjalë që i tha për mua, më bën imunitet për mirë. Është kënaqësi, unë kam shumë dëshirë me bisedu me njerëz të tjerë të tillë, të cilët na japin pak energji pozitive, na japin vullnet dhe motiv tutje me vazhdu edhe ditën në fakt, por edhe me marrë vendime të tilla të mira, të shëndetshme, të cilat kanë të bëjnë me mirëqenien tonë, po ashtu edhe me shëndetin, për ndryshe po duket shumë bukur. Na trego pak për sfidat të cilat je duke i vazhdu atje. Dua të di për zhytjen e akull, po e vazhdon tutje edhe çfarë moti është atje, na trego. Po, Agnes, unë kur nuk e kam në lajzbat, është nuk kam bo veç se 2 vjetë që veç jam të i praktiku këto zhytjet në ujë të ftohtë. Edhe kom vazhdu edhe në Kazakistan. Këto për ndryshe është veni që nifet për edhe këtu nifën zhytjet e ftohta edhe njerëzit i praktikojnë në përditshmëri. Pra bojnë zhytje në liçen kështu në gjatë kohës dimrit, në stilin e dimrit. Moti momentalisht që t'java është të marrë bajagin ftohtë, sot është -20, po ka me shku temperatura deri -33, -30-33 ashtu. Ka vikende, kështu që jam shumë emocionume dhe me nëzës po presë me ju përballë këtyne temperaturave, edhe pse kom ri, -28 që në është kom ri, po në zhytje në ujë, nuk e kom ri halo, kështu që me nëzës po presë me sfidu vetën edhe deri në aspi. Po, do të thotë atje është diçka normale me kalu rrugës edhe me pa dikë të zhyt në ujë ftohtë në akull, të thy akull, se të nash pak ma e pazakon. Madje e kemi diskutuar edhe këto se çështë kanë shiku çuditshëm komshin për një kohë, kur të ke hyrë në kontenjer dhe ke bërë zhytje të tilla. Po, në Kosovë nuk është që i shohëm plot njerëz, unë i kam një komuniteti që i kena, i një disa persona që futen her pas here në ujin e ftohtë, edhe tash disa persona që përshkojnë viraj në rrjetet sociale, po këtu mund që ditë fakti ashtu që kom pat më shumë me 73 vjeqare që më ka rame diskutu me to, edhe më ka rame pa live të zhyt, kom pa fëmi bashkë me prindin që vjen dorë për dore edhe zhytën edhe vazhdojmë andi ditën normale, kështu. Po e kanë kulturë, mendoj që e kanë kulturë edhe nga Rusia, se është shumë afër, e kemi kufi Rusi, kështu që për atë arsye, po është normale. Unë kam një liçen afër banesës bashkë mahall dhe aty kompani të ndryshme hapin vrima edhe e kemi një pagesë minimale për me shku edhe për me bo një zhytje të sigurt. Jo kudo që ti ki qef mu zhyt në liçen nuk është që e lejon shtetja. Pra janë të përcaktuara zonat edhe vendi ku edhe brenda liçenit, a? Po. Edhe kem bikqyrja aty, janë personat përgjithës,
Jo bashku ki qefte. Ma herët të theksove që temperaturën minus 28 gradë ke mbri jashtë do të tëtë, apo? Sfidën që te për mene, kur do, sfidën ushtrimin them që të bo, ato e kom bo në minus 28 gradë temperatura, e kom bo jashtë me roba minimale, ndërsa zhytje në uj u konë minus 13 temperatura jashtë, ndërsa temperatura ujit u konë 0.4, 0.5 gradë. Dhe qësh ndihësh në ato momente, qka me ndonë, qësh mundosh me mbajt fokusin dhe pastaj tutje qka ndodhë pas kësaj? Qëra, ato momente me ndonë qësh me mbjetu edhe mendja dhe trupi është krejt fokusit qësh mës me bo panik edhe me kry si proces qësh dohet, se panika nuk qanë dikon mirë, po një është mirë, sidomos mas zhytjeve në uj, një nati për mirë, se hormoni dopamina rritë të për shumë edhe jetë me një farë mundë të për të mirë, një farë disponimi shumë të mirë. Edhe një është që e ke arrit diçka, besoj që e kini synem zdo herë sa minuta me qëndru, ose ku ke me bo një zhytje të radhës, apo diçka e tillë, dhe besoj që ndihesh ma e përmbushur. Po, se unë e bëj këto të përditshme edhe i kam edhe mjekët të shpejt që i bëj. Tash kantën e kam në Kosovë, po këto kantën nuk e kam një par bazenit vogël, mandej vire se po mbli një frezë. Ato e kam të përditshme, po këto sfidat jashtë që i bëj, ose në temperatura ma të olta, e përgadite vetën me ndërësht me thonë, i foli mendjes, i foli vetës, edhe kam krejt fokusin në përshëndrimin atë. Për shambull, këtë javë që në temperaturat shumë tolta, të më thonë të javën, krejt fokusin e kam që atë edhe qësh i foli vetës që unë e kam e kry që atë samë, edhe kam e përfundu qësh është mas mirëte, edhe normal, veç e ljo zotin për me pas shnetën edhe me pas kondicionin edhe krejta të të mira, në qatë dhe që unë du me shgëllu. Qësh je me shëndet, do thot pas këtyre sfidave cilat po i realizon? Mira? Shumë e fort. Shumë mirë, për pas këti pushimi që e pata në Kosovë që ma ka shërgullu pak gjumit, kam të reguar në privat. A çdo herë pushimet e kanë këtë efekt. A hongre flik të pite, qka të ofrun, qka të qëtën? Urna? Qka të qëtën, a hongre fli, pite, këto ushqime tradicionale, a vazhdove me i konsumu? E tash, mërët me do shumë interesant njerëzve dhe shikuzve, po në fli nuk e du heq, është një prej... Qysh bre? Ushqime favoritet krej shqiptarve, po në nuk e du, nuk unë pëlqen, thjesht edhe mami kër e bën, ja kërkrej vës një flet, ashtu. Sa për respekt edhe mundin që e ka bo. Po ushqime tradicionale, si pogaçat, meljona, që i du të për shumë. Ato po, ujtimi është i gjallë për në Kazakistan edhe ndryshimi i kohës. Ka ndikua? Për ndryshme në shëndet jemi jemi shumë mirë, vazhdojna me konë mirë, pa ndirit zotet. Na vjen mirë, na vjen shumë mirë këto. Në fakt, unë dua të ndalim edhe të kësvidat cilën e përmendëm edhe më herët, të cilat ditë ke mbri edhe sa ditë e ke menduar, e ke mendu tër vitin me vazhdu me plank. Do tëtë, Driada po bën plank, nuk di që shquhet në Shqip, po si do qoftë këtë ulljen me qëndru në këmbë dhe nduar për disa minuta, që mundet me u duk shumë e letë, po për ndryshe minutat janë shumë gjata kur ushtrojmë. Janë pak ma gjata, janë 1 orë minute, kështu që Driada po vazhdojnë edhe po e sfidon vetën edhe këto, më duke që e ke bo këtë sfidë edhe në aeroplan, apo? Kjo sfidë ka arë se më thonë të me ndu se icebath, zhytje në uj, nuk moj me bo në ashta gjatan vitet, për çdo det, moj me bo në tosh, kur jam jashtë shtëpisë, se diçka, po ta më në zhytje në uj, nuk moj me bo çdo det. Edhe ka shumë në të tash qka moj me aqit vetet, për një vet me bo diçka dhe nuk konsistente në ato, edhe erdë kë ushtrimi i Plankwood, kjo sfida Plankwood, me slogani kudo edhe kur do. Edhe kjo më ka bëqy mas shumë të, për shkak që mund është me bojnë qëfar do shkohe, në qëfar do vende, edhe nuk ki nevoj për
fitness, për mjete të veçanta. Ku është vendi më i çuditshëm që ke realizu këtë sfidë? Në Pek, këtu në Kazakistan, po edhe në përshishe të ndryshme në Kosovë, vendet kështu publike që jam kështu shumë komunikative, po mandej kur është me bërë diçka në publik kështu, gjirime, mandej është një farë sikleti në vete, po në përsolat të ndryshme në solat e hokej këtu, edhe që tash këto minus 28 gradë jashtë në akull për mbi liçen u konë, ajo konë shumë interesant. Nuk e di Driot të më herët të theksove se nuk e di ta çka mendova qa me bo gjatë tër vitëve, ti vetë s'po ki qef me lon vetën me pushu, do me thonë, avesh po del me sfidat të reja për vetën. Nëse unë pushoj nuk jam vetvetja, edhe nuk e di, kam shumë qef me sfidu vetën, edhe më duket jeta më interesant kështu. Vjen mirë, uroj që çdo herë të kënaqesh, të gjesh kënaqësi edhe të ndihesh e përmbushur në aktivitet fizik, pse jo është një shembull shumë i mirë, cilën po e jep edhe për të tjerët, për të rinj, të cilët mundën me pa edhe këtë intervistë në këtë mëngjes. Më tregoj, e di që ke pas një biçikletë, a ka pas emrin Era, a e ki ende, nuk e ki, e ke marrë me vete, sa kilometra e ke bë me to, sepse i patëm edhe disa pamje me biçikletë kur ke qenë këtu në Kosovë. Erën e kam në Kosovë, e lash në Kosovë, shumë pak bona kilometra dash me to në Kosovë, që jem shumë e sinqer, se i po ata që këto ditë e nëmru me jeshën shumë, po shkëqim shumë shpejt, po në Kazakistan marim kështu biçikleta me qiro, nuk është që kam bje biçiklet këto, edhe këtu nuk muj me bo ciklizëm në rrugë, për shkak që kjerë dhecin shumë shpejt edhe ka shumë kërsi, kështu që nuk është si në Kosovë, kërsi të veçanta edhe nuk është që e përdurin shumë. A pas ka edhe në vend tjetër në bota që s'ka kërsi të veçantë për ciklista? Po, tash që edhe një. Se ciklisat në Kosovë në kohën pastaj, që shkonin në Kazakistan, ku me ciklu? Vjen mirë edhe uroj që me pas një mundësi të tilla dhe atje, me gjithato edhe aty ke sfida tjera cilat po i vendos vetës për para, uroj që me pas shëndet e me realizu sfida të tilla, të keme përsëri në emision, edhe për fund që ke qenë në Kosovë ma dje dhe je knash, nuk e bo vetë sfida, ke qenë edhe në koncert, Dafina Zeqirit, apo? Që shka shku, që u surprizua, më duket se Driota e ka bu një surprizë edhe për babin e saj, për të cilën pra për vete dhe për të nuk ka gjetë bileta për një ku, pastaj nuk e ditë që shë gjete, po si dhe qofë një surprizë shumë e bukur ishte. Që ke ba pritur, kështu nuk e prita ke pritja. Po tash, prej aktivitetit fizike, donë edhe muzika pak. Po, prej këti përshimi, ajo më këtë surpriza ma e bukur momenti, ma e bukur, më i me thonë. Halon nuk i kom do momentet me babin, për shkak që tash jëmë konë ditë e numrume dhe dësha me kalu po sa ma shtonë me njerës të zamrës, po në vazhdim po me ndo ato momente rritet e mija sociale, për ndryshe unë nuk e kom di që kom arë në Kosovë tash, edhe nuk i kom di para prakesh biletat, po mandej kur mura vesh që po moj me ardhë dhe i nxera biletat për Kosovë, atëherë kur e pash biletat dhe që ishin shqipër të Dafina, për ndryshe babi është fans i madhi Dafina Zeqirit, e bëjqan shumë muzikën e saj, edhe kur e mendova thash osa kujtime bukur e shkon, të kisha pas me babe një natë bashkë me to, edhe kështu ju në tingujt e muzikës Dafinës, edhe vi që po më postu në story në Instagramin time, faqen tem, edhe mu kanë lajmëru shumë njerëz dhe i gjitha biletat, i blejtëm edhe ja kom po surpriz babe. Qka më ka bo për shtypjet e babe është se të menu që ka më gëzu shumë, po më ndeva i reagimi paru konë e mami, a ka marrë mami. A më pëlqeo mirë që nuk e haron asë njerë bashkulltarën e ti. Si do qoftë, ja, vajza ka shku në Kazakistan, a i ka mbirë me nanën. Ata i në shambull e një dash një shumë të patër, shumë të mirë, unë i kom shambull për gjithë tjetër. Po mami s'ka pas qatë nashë, që e kom pytë mami. Kështu që ka qenë një koncert babe bia, një moment shumë i mirë për juve.
një moment shumë i bukur. Edhe uroj që ta kujtoni për herë dhe të jetoni me këto kujtime kaq të bukura dhe të keni momente të tilla të cilat mund të t'i gëzoni bashk. Ne kemi arrit në orën 8:02 minuta. Adriot, faleminderit shumë. Të uroj një ditë sa më të mirë, një javë sa më të mbar, edhe uroj që të kemi shumë shpejt edhe në Kosovë. Kënaqësi që bisedova përsëri me ty. Agnesa, faleminderit shumë, unë të ma përmane babën, unë të përmane Narsën, më gjithë për të mirë. Faleminderit. Kështu që i këm thonë edhe mamit si Narsa që ka thonë më së mërzit se vi prapën. Edhe të njëjtë. Për qafime shumë për juve dhe faleminderit shumë për kohën. Faleminderit gjithashtu. Për qafime edhe nga ne, faleminderit shumë. Kënaqësi me bisedu me njerëz të tillë.